Mirë, jemi kthyer përsëri në studion në pjesën e dytë programit për të folur pikërisht për statusin. Flavio, pasi ta lësh telefonin tënd plot status, kjo është. Un kam vite që nuk shkruaj as status asgjë, po. Jo, jo, është status në përgjithësi. Ka një dëshirë të personave të cilët sapo hyn në treg, në muzikë, në art, në pra janë të rinj, janë rishtar, të cilët gjuajnë ose kërkojnë me do e mos vendet ku rinë VIP-at e konsoliduar tashmë. Tashi, s'kam shumë qeftë të quaj kështu, po përpara se fjalë po i quaj. Dhe gjuajnë pikërisht këto vende ku rrin ata në mënyrë që të marrin ato një fije vëmendje, se vëmendjen e kanë. Pak shkëlqimi i tyre. Pak shkëlqimi i tyre. Megjithatë për mua profesional. Për mua un tavolinën më të bukur që kam parë në jetën time me VIP-a ka qenë një lokal që duhet të jetë akoma rreth 2.5 metra katror. I pa lyer dhe suvatuar dhe në atë tavolinë kanë qenë 4 nga muzikantët më të mirë që Shqipëria ka pasur dhe ka. Ata janë VIP-a. Çerra dhe Çerre me nga i klip të ri, me një klip. Kujdes ka emër arti me atë. Po jam me një album po ta bëj qefin. Që shkojnë në lokalet e njohura apo në trend, nuk janë as VIP-a dhe vështirë se do bëhen me Po nuk i bëjnë VIP-at lokalet trendës si do qoftë. Kam përshtypjen që i bëjnë, ka një moshë të caktuar që shkon në ato lokale dhe kam përshtypjen që është dizajni i ri, një trend i ri, si që janë bërë një sër kafesh në rjet në Shqipëri. Unë flasë për prirjet majmunore për të imituar Po ta veshëri, pjesa më madhe personazheve VIP shkojnë në vënde shumë më të thjeshta dhe më, le të themi, më pak trendi dhe më private, që ata ta shijojnë njëri tjetrin, partit, darkat dhe gjithë dhe mund ka të ndajnë shumë shpesh, pas shumë shfaqe. A do të me lola, do të ndajnë pa kush janë VIP-at, sepse nëse do flasim për VIP-at politikan, të gjithë janë të rogënëri, shëratani, international hotel, e të tjerë. Edhe kjo është, aja, e të pi kafe në në njëtin vënd me kryeministrin e Shqipëris, atër të të thotë se s'ka më status, sepse unë ndoshta nuk jam në statusin e kryeministrin. Ne jemi një shëqëri që nuk ka shtresëzim, Nuk kemi shtresëzim, ama të pakten, unë ato që fa financiar ka, mund ka qëlluar shumë herë që pas shumë shfaqeve të teatrit, të një sër të ndryshme shfaqesh, ne kemi shkuar në vënde shumë zona shumë më private, diku nga Istenishi, diku nga Dajti, që janë vende shumë të thjeshta dhe që unë i kam zbuluar nëpërmjet atyre, se unë nuk i dija që ekzistonin dhe gatuanin shumë herë më mirë dhe ishin vende më private. Kurse mua më duket se këto vende që janë masivizuar ose baret që janë masivizuar, restorantet ose u bë lajm se dikush hëngri dark aty, po ti mund të shkosh një javë rresht, tre javë rresht dhe nuk e shef më atë personazhin aty sepse aty e ka lidhur puna. Menuja e papës u bë shumë e famshme në piaca, restorant. Po mirë, dakor, ai ishte papa. Po piaca ka qenë gjithmonë e famshme. Ai ishte papa. Të ai është VIP. Piacën, unë, tamam. Piacën, pastaj, ne frekuentojmë gjithë. Ndoshta jo atë ditë, po unë kam ngrënë gjithmonë te piaca. Është një ndër kuzhinat më të mira në Tiranë. Edhe ambientet më të këndshme. Jo, papa, papa është figurë. Po, është një figurë që ndonjëherë dhe për kuriozitetet ta di njeriu se çfarë konsumon papa. Se njerëzit po bëjnë të famshëm vende ku ka lindur një X personazh dhe shkojnë hajnë te ai restorant sepse në atë fshat ka lindur një X personazh. Ndërkohë që ai X personazhi s'e ka pa kurrë atë dhe ti shko me hëngër të njëjta gjëra që ti gatuj në Tiranë, në Dajt, në Durrës, ku diun se çfarë. Për efekt të marketingut. Po, po ju tha të ndajmë VIP-at. Tash unë nuk e di pra, është edhe gjë se çfarë mendojmë secili prej nesh për VIP-at. Por unë besoj që nëse ata kanë forcë për të influencuar, nëse nuk janë VIP-a, po janë, kanë fuqi dhe influenca, edhe ky është një Shikoj, do të shohim edhe një trend tjetër. Edhe një trend tjetër, edhe një trend tjetër, sepse shumë, më fal, shumë restorante dhe bare bëjnë ftesa që vetëm ti ken ato personazhe aty dhe hajnë free, pinë free, edhe gjitha sepse kanë atë mendimin që ne po diskutojmë, sepse restoranti ose lokali ose klabi do funksionoj dhe do krijoj klientel. Dhe kjo është e dështuar që në gjenezë. Por, VIP-at duhet të ndajmë unë për vete personalisht, ndaj i kategorizojnë në politikan, në artist. Këto janë. Jo një personazh që ka 50.000 followers në Instagram, sepse ka mamin ose babin me lek dhe ka paguar followers, se kanë dhjerë sponsor. Kush? Lojk Cana, nuk është as politikana. Ko, për mua VIP e para njërë janë o shumë i pasur nga mendja, o shumë i pasur nga xhepi. Pastaj, se dole ti në televizor 20 herë, nuk të bëri VIP. Përveç se të bëri një fytyrë më të konsumuar,
apo pak po, më të mirë. Jo, masa ju e konsumuar, po ju e njohur publik. Jo, pse kjo puna e kësaj VIP-lëku, domethënë VIP dalin këndojnë dhe kur vjen puna jetojnë me kredi dhe nuk kanë lekë që të han. Buk. Pastaj është ajo tjetra. Shitet dhe shtëpia nga përmbarimi. Shitet edhe ajo bëhet. Se dim histori se kemi punu dhe i dim, i dëgjojmë. Ama na merr të këndojmë se 200.000 lek, po të paktën e di që i kam të sigurta. Duhet të marr sepse do paguaj atë gjë edhe shitet për VIP, edhe është në kopertina. Gjithsesi, ta lëm këtu. Po që ka këngëtare për shembull që shumicën e jetës e kalojnë duke punu gjëra jo shumë të moralshme pas atyre tre këngëve të famshme që kanë. Po jam shumë dakord, pse janë këngë të famshme nga zëri. Por edhe kjo është janë bio. Janë këngë të famshme sepse dhe kjo është bio. Kjo është bio. Mi pra çdo gjë është bio, po ka bio. Bio është subjektive, shiko, bio. Subjektive bio. Edhe në blerjen e këtyre. Ka humbur që tek ajo që ne fusim në stomak. Ato personazhet që thua ti kanë më shumë gjëra firmato sesa një personazh që ka trashëgimin në breza. Ose ato janë të njohura, ato janë shumë vipe për me kesh motra. Ato përfundoj mendimin të lutem. Es po më linin. Dhe mbi fillin. Jo. Po thoya nuk të bëj. Ideja ishte këtu. Është që tha Lola, këto personazhet publik, që unë nuk i quaj VIP-a, shkojnë në këto restorantet e thjeshta. Për mendimin tim, kjo nuk është bio për ata, sepse ata shtiren, sikur ikin atje sepse ndjenin rahat. Jo, ikin e bëjnë një pjesë shumë e madhe, e bëjnë për snobizëm, për thënë që shiko se sa thjesht jemi ne. Se, po po, një pjesë e madhe e atyreve shkojnë, se të ikësh një restorant të thjesht, ku ti do hash një sofër, ku ti do ulesh këmbë kryq, ku ti do marrësh një pjatë që ke një djath, një kokër domate, një kokër qep, edhe një kofsh mishi aty ku ti do hash, do përlyesh. Dhe ti prandaj shkon atje dhe vesh versashën për të vajtur atje dhe për më tepër kërkon dhe thikë dhe piru që ta hash kofshën e mishit edhe atë qepën që ta presësh. Ky është snobizëm. Hajde ikim atje sepse aty dukemi bukur. Okej, po ky është snobizëm. Pjesa tjetër është jeta që ti nuk ke. Pjesa tjetër është po të shkosh tek restoranti tjetër është që ti paguar atë drekën aty po pastaj vdes nëse ti. Unë jam i mendimit që njeriu duhet shkoj aty ku ndihet rahat. Ose nëse ka kuriozitet për të provuar diçka tre, shkon, provon edhe, domethënë ti je vetvetja. Kjo është bio. Vetvetja, ti je vetvetja. Të bësh atë që do, të thuash atë që ti mendon, të veshësh atë që ty të rri mirë, qoftë firmë, qoftë jo, po e patë mundësinë për ta blerë firmë. Blije. Shumë mirë. Po se patë mundësinë, shko ke tre. Kjo është thjesht bio. Kjo është bio. Kjo është thjesht bio. Pavarësisht se biologu thash ka humbur që nga ushqimi që ne vaham. Por Evis, a mund të jesh pjesa e grupit që i bashkon i njëjtë qëllim për një jetë më të bukur, një jetë më të mirë, një jetë më luksi, ha? A mund të jesh ti pjesë e grupit, ti vet, ndërsa konsiderohesh e ndryshme? A mund të jesh pjesë e këtij grupi? Në çështë ka pjesës dallimit intelektual, në çështë ka një lloj paragjykimi të fjalën a priori. Nëse unë për shembull jam ndjesha keq, të ecja për krah 2, 3, 5 njerëzve, kryefjala e të cilëve është euro. Nuk e kam për ty të them do ndjesha pak në siklet. Për persona të cilët kanë le të themi dëshirë që të kenë të qarta konturet e qenies së tyre, nuk po ta quajmë kështu, do të thënë të asaj çka ato shpërfaqin dhe edhe të njohin veten e tyre në atë që bëjnë për ditë, në gjërat që thonë, në gjërat që besojnë, është pak e vështirë që të rrinë me një grup në cilin nuk ndajnë të njëjtat mendime, të njëjtat vlera, të njëjtat koncepte për jetën. Kështu që, do të thënë, do ishte e vështirë si për ata që do kishin një person të jashtë, ndoshta krejtësisht i ndryshëm prej tyre. Sepse në fund fundit shkuptim ka të qenurit bashkë pastaj. Do të thënë, të qenurit bashkë është pikërisht të ndash disa gjëra, disa norme, disa parime të përbashkëta. Dhe po do të ishte po kaq e vështirë edhe për mua apo për X apo për Y-nin që do të ndishin, pra le të themi si kundra rrymës apo në të dyja rastet është ndryshe, ndryshe për ata, ndryshe për ata dhe ndryshe për atë që nuk është si ata. Kështu që kam përshtypjen se në të dyja palët nuk do të ishin komod me njëri tjetrin, duke qenë se nuk bënin të njëjtin stil jetese dhe nuk ndanin të njëjtat ide për të për jetën. Unë mund ta arrit të jap një përgjigje nëse më pyesin për shembull, po përsëri nuk e kuptoj Vera në gjykimin tënd, pse është e nevojshme që gjatë bisedës, tani sigurisht të gjithë kemi qejf të na thonë se sa i bukur ky fustani, për të thënë faleminderit sa bukur mbri, po nuk e kuptoj nevojën për të thënë, po ka kushtuar 260 euro. Na jo. Kozeta më çfarë fjala ta gëzosh këtu? Gjithë kemi
pëlqen, kur themi sa bukur e veshur, sa bukur e krejore, pa diskutim që na pëlqen, po pse nevoja për të thënë, e bleva me skonto 750 euro. Kishim me 70% skonto, në final pagova kaq para. Pse është kaq e nevojshme shuma finale për të diskutuar, duket sikur blen ndonjëherë boshë si me lek. Është ajo që thash pak më parë, të shesësh veten. Dhe, disa njerëz, jo nuk gjan fare keq. Ata duan që të shiten shtrenjt. Dhe prandaj e thon 750 euro, se po ta kishim bler 70 euro, nuk do ta kishim thënë. Kuptova, po këtë bëhet vonë, me që ta pyes kështu tro çfarë? Vetes tyre, vetes tyre, vetëm vetes tyre. Vetëm vetes tyre. Çfarë duhet të shtojë Elton? Ka dy kategori, them unë. Ke ata njerëz që duan shesin vetëm shtrenjt, ke ata tjerë që ndjehen shumë inferiorë. Dhe ai që do ta shesi veten shtrenjtë thot, nuk e ka problem, unë e bleva. Madje biles ai nuk e thot hiç sepse është lodhur duke thënë ai shumë. Madje këto janë persona që janë interior sepse duan që të dalin në pa. Ndërsa ai ose ajo tjetra që i thot të pëlqen këto, po shumë nuk ka më i mora 700 euro. Tan inferior, tan njerëz që janë ndihen shumë bosh ose duhet të kenë një problem tjetër me veten se varet tash se si është njeriu dhe që duan ta mbushin veten me çmim. Kur japin vlerë vetes. Janë njerëz problematik në karakterin dhe personalitetin e tyre. Duke dashur që të jenë shqiptar që mundësisht ta thon edhe kafën kur e pin se sa e kanë pagu. Po, e vërtetë është, dhe të gjithë këta kanë probleme me veten. Në mënyrë që ta vënë veten e tyre në qendër të gjithçkaje, për të treguar që shiko se un jam kështu, pra un e kam bler këto 750 euro dhe ndihem shumë mirë. Vetëm për të shitur, për të treguar të tjerëve që unë jam vërtet ky. Kur realisht, po të thonim atë bion, nuk është absolutisht mund të jetë vetëm një zero e madhe për ta përshkruar atë njëri. Jo, unë jam 36 vjeç. Kam 100. Kam 10 vjet që punoj menaxher lokalesh dhe dini juve që s'kam pirë njëherë një glëng Dom Perignon Gold, ndërkohë që 18 vjeçaret e kanë ekspozuar. Jo vetëm që e kanë ekspozuar, po derdhin, e hedhin kështu. Ne po flasim për gold që kushton minimalisht 650.000 lekë. Po ti erburi dhe u shkollën e organizuar. Shkollën e organizuar për sirë dhe unë. Bio dreshi të harë. Në la krejt pa fjallë, Eltoni. I shko më burë me një gold dhe dojë biserë në lokalin tonë. Jo, bio dreshi të Qa kishe? Me godë. Qa kishe, Flavio, se mu duke si, me rakumat. Flavio, të ashtu dojnë gjitet nga mrapa e tonit dhe të shkojnë ti në godë. Problemi i reklamimit dhe pjesa e Dom Perignonit. Kena pagu dhe 650.000 lek, po mbasi kishim arritë. Po nuk ishe 18 vjeç. Jo, po ishishe që i ma erë. Po, jo për e 18 vjeç, të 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 njerë njeri u punon, po do që gjithë të ardhurat e veta të një muaj, ta kryej fiksimin e vet pas 10 vjetësh. Për ta pirë një shishe kështu. E kam bërë, kam shkri rrogën, sponsorisht e boti me kapele Gucci. Po sigurisht edhe çanta kështu. Edhe me çantën sa harrova. Është klasik. E kam abuzuar totalisht me paratë edhe të ardhurat e mia. Nuk kam qenë fan si kursimeve për një arsye shumë thjesht sepse duke qenë se periudha adoleshencës më ka kapur duke punuar, kishe shumë nevojë që ti provoja gjithë eksperiencat që ishin për t'u provu, mrena normave deri diku të edhe të etikës dhe e kam bërë me të ardhurat e mia pa e diskutu, shqyqyr, zote dhe kishte rrjetet sociale, po unë nuk jam fan si lale, pim lale, dhe e kuptoj dikoj që e bëm për knajsin e vetë, po një nga Tirana që pi ver lundre, nuk ka që i kupton Dom Perignonit, kupton se do dhe ka një milion, këtu nuk është bio. Unë duat të marrë dy shëmbuj për pjesën e imazhit dhe për pjesën e kurimit, është edhe Lola këtu edhe për shfrytëzoj dhe njohen personale që ka. Mua më kujtohet, në kohën kur Rona Mishliu do konkuronte në Eurovision dhe konkuroi, gjithë ishin me variantin që ka këto flokë kështu, s'ndryshoi kur, që shkë njëri pa kuruar, pse e kanë veshur kështu, pse e kanë veshur ashtu, edhe një mitë të tjera. Kishtë ajo më keqa, më keqa ishte të kënga, që thonin që njërën se kuptohë, është këngë. Dakor, jo, s'me marë pjesën e këngës, po marë pjesën e imazhit. Jo, ja shtuan këngës pjesën e imazhit në rastin e Ronës. Këtë vit, tash kemi, është Elhajda. Sa ishte me idene vajzës vogël, me bishtaleca, shumë bukur imazhi kështu, shumë bukur imazhi kështu. Në momentin që ajo vajza me format e sajtë mira, nxjerr një foto
që ja tregojnë pak format, hiq dorë nga këto sepse ti ke imazhin e vajzës së mirë dhe ti nuk duhet t'i tregosh format se sikur kuron me zërin. Të mos përmendim dhe një abuzim që u bë, që ajo doli në një event sport. Që për ta bërë paralelizmin dhe në fund kur e shikon tani me të stilin e Flowe, kështu ai e kanë kuruar shumë mirë. Tash çfarë dreshin do ky Milet është pyetja. Pikrisht pra, njerëzit janë të prirur përveç kote fundet i shoh që janë shumë të prirur negativisht, sepse shoh nëpër fanpage-e të ndryshme, histori të ndryshme, të cilat njerëzit i bëjnë share dhe komentet poshtë të gjesh një pozitiv, është kështu, si të gjesh gjilpërën në kasht. Ka problem, është bio dhe kjo, është komunikim bio. Ishtë duke ndajnë dhe në dialekt. Problemi vetëm është, sepse njerëzit janë shumë të prirur të paragjykojnë pa ditur. Edhe un kam par biles me që ma hape këtë muhabetin e Elhaides, kam par një foto në një aktivitet të Elhaides që është bërë në një medrese, ku je i detyruar kur performon të vishesh. Edhe ajo foto u shfrytzua nga të gjitha websajtet, ja nga ku vjen ajo, si kur ajo kishte qenë e veshur dhe e mbante gjatë gjithë kohës, dhe del me këtë fustanin që i tregon të format. Edhe ky ishte paralelizmi më idiot që kisha parë ndonjëherë, sepse njerëzit ishin të prirur të kapnin vetëm atë pjesën që një faqe e ka bërë për arsye fansash, klikimesh, reklamash e gjërat e tjera, dhe të shihja komentet poshtë ishte wow, thash, deri tani ishte vajza perfekte, mire, ëmbël, gocë shtëpie, ndërkohë tani del që shiko se erdhe nga aty dole këtu. A disin që punë? Dhe me një fjalor prap super të rrë. Prap me kapele, prap pa kapele. Ta them unë se po vdes. Thuaj. Shumë shifë. Zemërsi jemi mirë? Shumë mirë. Po qa fletmi, po t'i edhe thes, po t'vesh është hyllje. Po mbrapa? Po mbrapa? Po mbrapa? Çka kishe vesh ajo dreshë? Po mostre. Më shëra kela kjo fumi që kishe edhe duhet ishte firm kam përshtytje. Është bio. Firm dhe e fundit fare. Dhe e fundit fare. Pse me kapele, po pse pa kapele? A është kështu ky popull Flavio? Pse me të njëjtin fustan dy herë për shembull. Me shëra fjalë kë reklama janë vesh me bulgarinë marrojë. Faleminderit që na ke respektuar deri këtu. Jo, gjysmën e rrogës shumë e lirë. Si situatë. Kët mund ta them me krenari, është firmë shumë e lirë. Mirë. Atë po do të thësh, pra njerëzit mund të vishën, nëse ti ke stil, mund të vishësh me brenda që janë me çmime shumë të mesme dhe ti mund të thuash. Jo, lirë, jo mesme, lirë. Edhe më ka kap periudhë bluz Picasso's. Tani, sa i takon pjesës së demitizimit, është sport kombëtar. Nga eksperjenca kam un kam detyruar të ndryshoj relativisht stilin e të shkruarit, të paktën kur fillova të punoja në shtypin e shkruar, ku nuk kisha shumë eksperiencë, dhe përdorja për shumë slangun ose shprehje tipike të rrugës, brenda një artikulli shumë mirë të strukturuar, po në thonjza e fusja dhe në një fjalë ose në titull. Le të them që edhe abuzoja pak në kuptimin për mënyrën se si e trajtoja një personazh caktuar apo një aspekt veshje, vesë e tjerë, tjerë. Dhe reagimi publikut ndaj demitizimit është i jashtëzakonshëm. Po kjo vjen nga fakti që ne nuk kemi qytet i vogël, ne jemi fshat i madh, gjithë si republikë. Dhe dikush që të jetë i pacënueshëm, duhet të jetë o shumë i mirë o shumë i vdekur. Ndërsa ne të tjerët që jemi në xhiro, që shifemi në erë ke bulevardi ose e shohim kur kalon me makinë, duam patjetër që në një moment caktuar ndoshta frustrimin ton, ose ndoshta fakti është që këshu jemi të gatuar, ta shofim pak të defektushëm, të cënushëm, të prekshëm, të gabushëm. Na legitimon neve, për ato pa mangësi që kemi, për problemet defektet që ne kemi. Unë do thoja që, që dikush të lërso do tjetë thjesht i vdekur, jo as dhe i mirë, jo, sepse vetëm kur vdes nuk cënon më tjetërit. A më se përvat që selen, mirë flisnin dhe në gjallë. Jo, unë kam përshtypjen se kemi folur mirë dhe për njerës të tjerë të cilët nuk kanë qenë kaq mirë në gjallë, por që ideja është në momentin që, do me thënë, është diçka që le të themi, inihilizon të gjitha, pra i shumëzon në zero dhe në momentin që nuk jemi në këtë botë, i pa cënushëm dhe derisa mua nuk më cënon, nuk më leverdis më të merrem me ty dhe do të them gjithmonë fjalë të mira sepse është pak si kulturë, si traditë etj etj. Pra ajo që doja të thoja është pak a shumë fakti që ne përgjithsisht merremi me të tjerët dhe jo vetëm për faktin se jemi një fshat i vogël
apo një fshat i madh, apo një qytet i vogël, apo një qytet i madh, por edhe për një lloj kulture të trashëguar edhe nga e kaluara e para viteve 90. Sepse kemi qenë gjithmonë një fshat i madh. Ndoshta është edhe kjo, por gjithsesi fakti që neve vim nga një traditë e tillë, kam përshtypjen se reflektohet gjithnjëherë më shumë në brezat përpara nesh dhe diçka më pak tek neve. Por që unë besoj që me kalimin e kohës, jeta duke u bërë më dinamike dhe më e vrullshme, ndoshta njerëzit do fillojnë të mendojnë më shumë për jetën e tyre, për botën e tyre, për interesat e tyre, se sa të merren me të tjerët që nuk janë absolutisht as frytëdhënëse, as të dobishme, as një gjë tjetër. Po faktën, unë dua ta mendoj pozitivisht, pavarësisht pjesës së pesimizmit të Eltonit. Nëse ne nuk do kemi në publikun shqiptar dhe në diskursin publik, shembuj suksesi bio, pra të natyrshëm, njerëz që janë shkollu, kanë punu si kafsh, dhe jo domosdoshmërisht kanë zënë. Po ne vetë pasi vlerësojmë. Jo domosdoshmërisht kanë zënë. Se shifet si nga erdhi, rasti i Elhajdës ka këndu këtu, ka qenë këtu siç është bërë tani. Domethënë kemi gjithmonë diçka për të thënë edhe për këta që janë bio fare. Në rastin e Elhajdës shumica e gojve janë mbyllur për faktin se ndodhi ajo që na ndodh shpesh, që morëm konfirmimin nga jashtë. Jo, Elhajda kishte fituar 6 festivale ndërkombëtare, po që për cilat nuk dinim asnjë gjë dhe morëm vesh me mediat ishin të prirura atë se njëri pse duhet ta marrën emision. Edhe vetëm me shoqëri dhe me miqësi janë bërë artikuj për gazeta dhe unë për... E kam stu e lajdën të... para se të ti drejtoj Italisë. A më mirë se dhe unë kam bërë tash për sasë problema konkret. Gjithë jemi njisha. Këtu doja të ndërhyja pak, madhi u përgëzoj për ngacmimin e kësaj mini teme, brënda temës madhe, sepse është e vërtet, shumë njerës bën shumë gjërat mira, shumë gjërat mdhaja, por fakti që nuk kemi një konfirmim po pra nga jashtë publik. Është shumë dobët sepse nuk t'hapin dyert. Dhe kjo është gjë më negative. Dhe unë për këtë gjej mundësinë Kozetën ta falenderoj vërtet. Faleminderit Mursai, mban çmime ndërkombëtare. Ishin në pishikor, se nuk ishin duar trukitje fake. Jo, nuk janë fake. Të ishin bio. Duket ma kujto ose ti mban çmimin Nelson Mandela për drejtat e njerëzit. Okej, kaq gjë e mbaj mend pavarësisht se ka kaluar. Por askush nuk hap dyer. Po s'hap më zotërisë, shkon parti politike të hapin derën tash. Shkon parti politike. Shkon parti politike, nuk kanë ndjekur rrugën që po thoshte Flavio. Duhet shumë punë, duhet shumë. Ne kemi një model. Problemi është se këtu zversohet as në rastin kur ti e meriton. Kjo është problemi, se nuk është se të hapin dyert bash kollajë tani. Dhe kjo prapë është një gjëllë fal. Ai është në Shqipëri, më se një shqiptar nuk e ka rrugën e dur për ta marrë për shkak. Problemi jon është i kahershëm, është shkon me trashëgimisë, diskuton. Është breza. Sa breza do që të kemi. Ne un kam përshtypjen se ne duhet jemi nga të vetmet vende, besoj edhe në Zimbabwe duhet të ketë klasë aristokracie. Ne vetë kemi, ne nuk kemi gjak blu. Ne edhe po të kemi pasur, i kanë zhdukur ato 40 vite diktator, i kanë shuar. E para. E dyta, ne jemi njerëz që ne ja kemi futur gjithmonë njëri tjetrit. Ja, ke gabim. Ne kemi qenë të besës, të mikpritjes, të... Ne besën e kemi pasur komshie, unë, por kur nuk e kemi pasur. Gjo, ajo është çështje që komplikohet duke ju drejtu, duke u thellu një histori. Ne duhet kemi parasysh që kemi qenë gjithmonë në ndikimin e komshive qik më të fortë, se ne... Tani, kur pra tjetërit thot ndro fermë dhe do pagush 4% më pak taksa... Kjo ishte fatkesia jonë, prandaj. Jo se kemi dashur, detyruar për shkak komshiu jot verior që është i sigurt atje në Majt Malit, është akoma katolik edhe ti tash i thu, jo po ne jemi kështu, ne jemi ashtu. Është deprimim që na ka ardhur nga jashtë. Kjo është fatkesia jonë. Jo, për çështje që nuk vjen, asgjë nuk vjen nga rastësia dhe nga hiçi. Se kam përshtypjen që po të ishim të ngopur me breza, nuk do ishim kaq të pangopur. Jo, do ishte. Deformimi i madh fatikisht, deformimi i madh u mendoj që vjen pas viteve të komunizmit. Ajo që na shkaktoi gjithçka, që një bombë e madhe, kur erdhi gjithçka, shkatroi kulturën, po, e vërtetë. Sjelljen, besën, gjithçka, sepse kemi parë që është bë vllaj me vllajin armik,
është bërë kemi fol me Kozetën në këtë studio për kodin e etikës, për moralin, sepse këto janë gjitha pastaj rregullator të shoqërisë, që në momentin që cënohen, atëherë cënohet edhe gjithçka ku ne besojmë, kështu që është patë vështirë. Edhe më ngacmua tek pjesa e pasmja, e papasmja në këtë kuptim. Si është mundur? Je të pasme, ato janë shumë, mos të mos ngatrohemi, pavarësisht se unë moderoj programin, kur vjen puna për kontrabatut, haroj që moderoj dhe nuk ta përtoj këtë pjesën. Po tek e pasmja dhe e papasmja financiare, si është e mundur që nëse shkojmë në një dyqan, nuk e di nëse e vini re, ju kërkoni të merrni gjërat që nuk i keni pasur. Po themi lodra, mund mos i doni kukullat për vete dhe kukullat e pelushit, po për nipi për mbesën, për fëmijën pikërisht në një kohë të caktuar, nuk i kemi patur dhe këtu tentojmë ta projektojmë diku tjetër. A është e gjitha kjo shpërndarja e kakarlecit e tjetrit e tjetrit? Krudo. Ose edhe krudo. Një pikërisht ky handikapi që më përpara dhe sardelet na jepnin me tollon për shkak. Vim nga një sistem pikërisht. Vim nga një sistem ku prindërve tan u ka munguar çdo gjë. Mami im për shembull ka pas tollonat për shku për të marrë mish për Krishtlindjet e 89-s dhe kishte mbaruar mishin dhe kishte vitrinë, se lutem shumë. Dhe pas ke jetu. Dhe ka ardhur në po se isha 3 vjeç atëherë. Dhe është kthyer në shtëpi me essential-a, sepse s'ka gjetur mish dhe kishte parë një burr rrugës që shiste librat anglisht dhe ata donin që të na jepnin çdo gjë, të kishin mundësinë që ku diun të na mësonin, të na nxjerrin jashtë Shqipërisë dhe kur erdhi postkomunizmi, në shtëpi mund të gjeje çdo gjë nga ato dushat që ishin dikur me vajgur dhe i ka ngel Ariston tani dushit sepse marka e parë që hyri në Shqipëri ishte Aristoni. Do flasim për Milvën. Do flasim menjëherë pas një hapësire tjetër publicitare dhe një materiali tjetër në 20 minuta dhe fundit përfundimisht jeni të paparë. Njerëzit që kanë siguruar gjithçka në jetë, në përgjithësi reflektojnë këto në mënyrën e jetesës. Por jo në të gjitha rastet ndodh një fenomen i tillë, pasi ekzistojnë shumë njerëz në botë të cilët nuk e reflektojnë pasurinë e tyre, sidomos në mënyrën e të dukurit në publik, apo edhe në jetesën e tyre. Ka nga ata që kanë zgjedhur të mos duken, aqsa në jetën e përditshme, sillen dhe duken më shumë si të thjeshtë. Shumë prej tyre e konsiderojnë këtë një proces që jep atyre qetësinë e duhur në një botë që sa vjen e bëhet më shumë dinamike. Të kesh apo të jesh. Kjo pyetje duket se ka marrë përgjigjen e duhur nga këta njerëz të cilët ndërmjet pasurisë dhe të qenurit të thjesht kanë zgjedhur këtë të fundit. Me sa duket, ata e kanë kuptuar se në botë të jetuarit është vlera më e madhe dhe gjithçka tjetër ka vlerë vetëm për jetën. Edhe pse është milionere, një grua kineze punon si pastruese për një pagë mujore prej 174 eurosh për të dhënë një shembull për fëmijët e saj dhe për të kujtuar atyre vlerën e vërtet të parave. Ajo posedon një pasuri prej miliona eurosh, por ende punon për një pagë modeste. Dua të jem shembull për djalin dhe vajzën. Njerëzit mund të rinë në shtëpi e të shpenzojnë para, por ata duhet të punojnë gjithjetën, ndryshe do të ndihen të pavlerë. Një model i tillë duket si oaz në jetën e sotme, ku prirja e personifikimit të njerëzve të pasur me atë që kanë është kthyer në modë.